Sot kemi ardhur në qytetin e Fierit, çdo gjë me dokumenta, do shitet ky Ky dyqan, njësi, 70 metra katror, jemi buzë rrugës, në lagjen Kastrioti afër. Pra, lagja Kastrioti, 200 metra larg. Në qendrës kryesore. Kjo është aktive, është me qeraxhi mrena. Aktualisht është me qera. Në qoftë se ti do të investosh, qeranë e ke gati. Zonja që e ka, ka e ka nda në dy dhoma, sepse kështu ka e, për kurse, për kurse Ne, kalamajsh. ne aktualisht nuk mund ta filmojmë sepse Shumë pak do i tregojmë afër. është një studio që Po, sepse ka është me ka fëmijë njerëz mrena. mrena, po. E kupton? Kështu që do e marrim kamerën, do ja tregoj vetëm pak shpejt e shpejt. Tregoj pak se e ka nda në dy dhoma, pra qendër kursi. Studio është e bukur, është qendër kursi, Qendër kursi. Çmimi Është afër në gjendje Çmimi, aktive. çmimi do jetë 125.000 euro. 125.000 Kaq euro. kërkon pronari. Po këto, 26 me dokumenta. pra, Kemi gjithçka 70 metra total me hapësirë përbashkët. investoni sigurt, E blen e kemi qeraxhi brenda. urdhëro, Këtu nuk më futemi, ka një dhomë. ka një tjetër, dhomë madhe aty, Aty ka është e pamundur sepse është me fëmijë. është qendër kursesh dhe Pra, nuk futemi dot. Këtu Buzë rrugës, ndodhemi, lagja Kastrioti, në Fier. zona më e Këtu bukur. afër kemi ardhur si ta dinë këto tjerët. Kemi ardhur në porosi, se s'kemi kohë të dalim katër në katër Bravo. nga Durrësi, mbredhin nëpër qytete të tjera. Ju Ta gëzojmë për ta përshëndesim, blerë. Çdo gjë me presim të interesumit, investoni sigurt në qendër të qytetit të Fierit, 200 metra larg qendrës. Respekt të gjithëve.